Prej disa ditësh ka nisur punimet në një investim të ri të Bashkisë Shkodër në njësinë administrative. Faktikisht ndodhemi në fshatin Dajç dhe po investojmë në një rrugë problematike që quhet rruga tek gjimnazi, një rrugë e rëndësishme sidomos për shërbimet që ofrohen në këtë zonë. Një zonë e cila nuk ka pas një infrastrukturë ndihmëse, përkundrazi, prezenca ujit, gropat, fëmijët me pamundësinë për ta frekuentuar dhe me vështirësi për ta frekuentuar shkollën, por njëkohësisht edhe për fermerët që duan të aksesojnë mundësinë për të punuar tek në fushat, në bindje dekorative. E kemi vendosur në prioritet dhe po bëjmë të mundur që të investojmë në këtë njësi dhe posaçërisht në fshatin Dajç, që ka edhe një kontribut të lavdërueshëm kur bëhet fjalë për mbështetjen që i ka dhënë komuniteti të Shkodrës. Ne kemi investuar rreth 10 milion lekë të reja apo 100 milion lekë të vjetra nga fondet nga buxheti investimeve të Bashkisë Shkodër, i miratuar për vitin 2019, e realizojmë në kohë ashtu sikurse ishte parashikuar me të gjithë parametrat, sikurse një rrugë duhet, bëhet fjalë për të gjithë pjesën ndihmëse anësore të rrugës, kullimin, kuptohet është një rrugë 4 metër e gjerë, me të gjitha shtresat asfaltike dhe sinjalistikën, dhe kuptohet që i ka ndryshuar pamjen kësaj zone, pa diskutim i ka dhënë vlerë të gjithë territorit, e kuptohet përfitueshmëria më e madhe është për të gjithë fëmijët që frekuentojnë gjimnazin në njësinë administrative në Dajç, të cilët vërtet kanë pas nevojë dhe kjo më shumë se atyre askujt tjetër nuk i shërben.